Drejtuesit më të lartë të Francës dhe Izraelit kanë nisur një përplasje verbale në distancë lidhur me zhvillimet në lindjen e mesme. Shkak është bërë një deklaratë e Emmanuel Macron, i cili deklaroi se rreth 80 shtete frëngjishtfolëse kërkojnë ndalimin e menjëhershëm të luftimeve në Liban. Ne shprehim solidaritetin tonë me Libanin, ne kërkojmë armpushim të menjëhershëm dhe vijimin e diskutimeve për vendosjen e paqes, ka deklaruar Macron në samitin e 19 vendeve frankofone në Paris. Kjo deklaratë është parë nga Izraeli si një sinjal që Franca nuk merr parasysh situatën në të cilën ndodhet lindja e mesme dhe qëllimet e Izraelit për luftën kundër terrorizmit. Kryeministri Benjamin Netanyahu e cilësoi të turpshme deklaratën e samitit të vendeve frankofone. Ndërsa ne jemi duke luftuar barbarizmin e financuar nga Irani, të gjitha vendet e civilizuara duhet të ishin në krahun e Izraelit. Por ende presidenti Macron dhe lider të tjerë perëndimor po bëjnë thirrje të turpshme për embargon ndaj armëve tona, ka deklaruar ndër të tjera Netanyahu. Para deklaratës së presidentit francez ishte përfaqësuesi i lartë i Bashkimit Evropian Josep Borrell, që kërkoi nga Izraeli ndalimin e luftimeve dhe nisjen e bisedimeve për paqen.